Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Me lejnë Allah Azza wa Jall, sot do të flas diçka rreth një temë e cila është e rëndësishme për neve si shoqëri, për shkak se shpeshherë ndodh që brenda kësaj shoqërie të kemi zënka të telashe, ngatresa mes vete, e çështja se si duhet t'i trajtojmë ne ato, si duhet t'i zgjedhim ne ato. Normalisht çdo shoqëri, pavarësisht fetarisë dhe devotshmërisë që e ka, brenda asaj shoqërie ka kundërshtime mes vete dhe ka zënka mes vete. Kjo ka ndodhur edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse shoqëria ka qenë shoqëri e devotshme, shoqëri fetare, më e ngritur se çdo shoqëri tjetër e cila ka pas asaj, megjithatë brenda saj ka pas ngatresa dhe kundërshtime ndonjëherë. Kjo për shkak interesave të dunjos, të disa shkaku i ndryshimit të karakterit, shkaku i ngacmimeve dhe vezveseve të shejtanit, e shumë arsye. E këto ngatresa kanë qenë pastaj në mosmarrëveshje, derisa çdo që ndërhyjet edhe pastaj përmirësohet ose pajtohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili ndërmjetësonte, pajtonte, ja kujtonte Allahun azza wa jall në kësi raste, me qëllim që mos zhyten në padrejsi, dhe pejgamberi Allahut azza wa jall e preferonte çdo herë pajtimin si fillim, si start, që mos vije çështja më vonë deri te gjykimi. E si pejgamberi sasem i drejtoi këto çështje, kjo do të jetë tema ime sot shkurtimisht me lenin Allahut azza wa jall. Normalisht kjo temë nuk ka të bëjë vetëm se me gjykatën, për shkak se ne nuk kemi gjykatës, kjo ka të bëjë me neve, se ndodh edhe te ne, si individ, te familjarët e tanë, te shokët e tanë, te rrethi ku jetojmë, te shoqëria ku jetojmë, që të kemi probleme të tilla, andaj si t'i zgjidhim ne ato probleme, dhe si të gjykojmë realisht ne në kësi raste. Çështja e parë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur kishte kundërshtime, ose kur kishte do thotë ngatresa mes dy palëve ose mes dy personave, pejgamberi Allahut azza wa jall çështjen e parë që e preferonte ishte pajtimi. Madje nëse edhe dikush prej atyre ose prej njerëz palë toleronte diçka, prej hakut vetë me qëllim që të vihet deri te pajtimi. Ka'b ibn Malik ishte në xhami, edhe u takua me Ibn Abi Hadrat. Ky ja kishte një borxh, edhe Ka'b ibn Malik ja kërkon atij borxhin brenda xhamisë. Kjo është argument se lejohet që të kërkohet borxhi brenda xhamisë. Mirpo, normalisht kur njeriu e kërkon edhe pastaj fillojnë që të diskutojnë, diskutimi filloi që të zgjerohet pak edhe më tepër, u ngritën zërat lart. Derisa i dëgjoi pejgamberi Allahut azza wa jall, ai ishte në shtëpi. Normal që shtëpia e tij ishte gjithë me xhaminë e tij. Edhe kur i dëgjoi pejgamberi Allahut azza wa jall, doli e ngriti perdën e derës, edhe thiri: "O Ka'b", i tha: "Përgjigjem ty ja Rasulullah". Tha: "Falja një pjesë të borxhit". Edhe ja bëri me shenjë gjysmën e borxhit. Edhe Ka'b i tha: "Ja Rasulullah, do veproj kështu". Kurse tjetrit i tha: "Ktheja borxhin ose pjesën tjetër të borxhit që të ka mbet". Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë rast e bëri këtë lloj pajtimi, normalisht e shfrytëzoi autoritetin e tij. Por shkak se autoriteti i tij ka qenë autoritet i madh. Mirpo megjithatë borxhi është borxh, edhe nuk mundet secili ta falë lehtë, pavarësisht qoftë 10% apo gjysmë apo 30 apo sa do, se kret borxhin. Nuk është e lehtë. Për nefsin veçanti nuk është e lehtë. Po Ka'bi ka qenë njëri që e ka respektuar shumë pejgamberin Allahut xhel, e ka dashur, pejgamberi sa e ka ditë kujt i ka thonë. Edhe çështja e parë që ka vepruar me Ka'bin, duke e ditë se ka pas mundësi mi thonë edhe tjetrit, mirë po jo, i ka thonë Ka'b ibn Malik. Për shkak se e ka ditë që Ka'bi do të toleroje diçka prej hakut të tij, e që të vihet deri te pajtimi, për shkak se pajtimi i zemrave është shumë më i madh se sa funit një pjesë e pasurisë ose një borxh që dikush ta ka ty. Se bashkimi i zemrave është i rëndë, kurse përçarja është shumë e lehtë. E për me ardhur deri te bashkimi, mos marr deri te përçarja, nganjëherë nëse toleron, elhamdulillah, kjo është dhunti, mirësi prej anës Allahut xhel, edhe për këtë padyshim që do të shpërblesh. Pejgamberi Allahut e parapëlqeu në këtë rast pajtimin,
Edhe pse Kabi toleroi diçka prej hakutim, megjithatë u zbotën zërat edhe u qetësuan zemrat edhe kështu u bashkua çështja mes tyre. Pejgamberi Allahut azza wa xal e donte këtë, e parapëlqente. Edhe u nxiste sahabëve në vazhdimsi. Madje llogariste pejgamberi Allahut azza wa xal një prej veprave të mira. Aisha radhiyallahu anha thotë, e dëgjova pejgamberin e Allahut ose pejgamberi Allahut azza wa xal i dëgjoi disa zëra panderës së tij. Zërat u rritën edhe u ngritën, derisa njëri kërkonte prej tjetrit që t'ja fale borxhin atij ose t'ja shtyja atë. E ky tjetri çfarë i tha? U betua në Allahun dhe tha jo. Pasha Allahun tha unë nuk veproj vepra të mirë. Nuk e bëj këtë. Pejgamberi Allahut azza wa xal kur e dëgjoi, normalisht nuk e erdhi mirë kjo fjalë. Si ka mundësi dikush që të betohet në Allahun azza wa xal që nuk bëj mirë. E personi i cili betohet që nuk bën punë të mirë, atëherë normalisht ai person duhet me shly borxh, duhet me shpagu realisht betimin e tij për shkak se nuk mundet njeriu pa vepruar vepra të mira. Ajo që të çon në xhenet, një prej shkaqeve është vepra e mirë. E pejgamberi Allahut azza wa xal dole dhe tha, kush është ai i cili u betua në Allahun që nuk do të bëjë mirë? Kush është ai? Edhe kuptoi mesazhin sahabiu dhe i tha, ja Rasulullah, thotë do veproj sikurse ai kërkoi prej meje. O t'ja shtyje borxhin, o t'ja fale një pjesë borxhit. Normalisht unë thash, kjo çështje nuk është çështje që dikush ta imponon ose të detyron. Po nganjëherë kur çështja vije deri te zënkat edhe mosmarrveshjet, kundërshtimi është i keq, belaç janë problem. Edhe zakonisht e ne problemet që i kemi sot janë kësaj natyre. Fillon me pak, fillon me një grinjë të vogël, pastaj shkon deri te kulmi deri te vrasja. Allahu na ruaj. Edhe askush nuk ndërmjetson ose dikujt nuk i shkon ndërmjet që të marrë ta qetësojë situatën ose ta pajtojë. E pejgamberi Allahu xhel nuk linte hapësirë për gjëra të tilla. Kur e kishte mundësinë që të ndërmjetsojë, menjëherë shfrytëzonte autoritetin e tij dhe ndërmjetsonte. Edhe pejgamberi Allahu xhel kur ia tha këto fjalë, ai person u qetësua, edhe u stabilizua gjendja e tij dhe normalisht ia shtyu apo ia fali një pjesë borxhit. Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu thotë që banorët e Kubas, xhamia e Kubas kush ka qenë në Medinë e di, është një xhami që është afër xhamisë për disa kilometra, e ka vlerën e vet, edhe normalisht që ka shtëpi përreth saj. E në kohën e pejgamberit Allahut xhel ato shtëpi që kanë qenë përreth Kubas, kanë qenë banorë atje që kanë jetuar e kanë pas një problem mes vete. Mosmarrveshje dhe fillojnë që të grinden njëri me tjetrin derisa çështja vije që fillojnë ta gjuajnë njëri tjetrin me guri. Vjen lajmi i pejgamberit Allahut xhel edhe i thot Sadit, i thot e jani të shkojmë, tre pajtojmë ata mes vete. Pajtimi është i mirë. Pajtimi është i mirë. Edhe pajtimi kërkohet, edhe pajtimi është vepër e mirë, edhe pajtimi është sadaka. Ai i cili nxiten për pajtim edhe i cili mundohet që pajtoje mes besimtarëve është një vepër madhështore, një vepër e mirë. Pejgamberi Allahut azza wa xal nëse nuk gjente pajtim mes tyre, s'kishte mundësi. Nuk pajtonte asnjëra palë që të pajtonte njëra me tjetrën, atëherë kalonte në gjykim. Gjykimi ka qenë gjykim sipas rregullave të fesë. Kjo ta bën qartë me dije se e para prioriteti është pajtimi. Nëse nuk ka atëherë vjen deri te gjykimi, e te gjykimi dallojnë çështjet. Çështja që mos vije deri te gjykimi. Por shkak se kur vije deri te gjykimi, atëherë pa çetër duhet me gjyku me drejtësi. Kurse te çështja e pajtimit ka tolerancë. Ka hapësirë që njëri ta tolerojë tjetrin ose të lëshojë penj pak te haku i vet, me qëllim që të vije deri te pajtimi, pavarësisht asaj se do shta huk pak mirë, po përfiton zemrat dhe nuk bëhet belaja më e madhe. Abdullah ibn Zuberi e kishte një vadë me ujë. Edhe prej asaj vade e ujit te kopshtin e tij me urma. Po të njëjtën vade përdorte edhe një tjetër person. Ky person ishte prej ansarëve, do të prej banorëve të Medinës, edhe shkoi një ditë prej ditëve e paditi Abdullah ibn Zuberin te pejgamberi Allahut azza wa xal. Abdullah ibn Zuberi sahabi i madh. Shikoi mundësimi bo padresi atij. Ata menin dy njëjtë ujin edhe të dytë për njëjtës vadë e vadiqin ose ujicin kopshtin që kishin me hurma. Edhe shkoi e paditi pa mesasem, edhe i tha që ky nuk po më lëshon ujë, nuk po më jep ujë, po më merr ujin. Edhe atëherë pa mesasem e thiri, i tha o Abdullah ibn Zubair, tha ujite kopshtin ta një herë, e pastaj lëshoje ujin që ta ujitë edhe ky tjetri kopshtin e vet. Edhe normalisht në këtë rast Abdullah ibn Zubair ishte dakord, ishte në pajtim. Po Ensari u zemru. Edhe aq shumë u zemru deri sa i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i tha ti kështu gjykove për shkak se kjo është djali i hallës tënde. E pejgamberit Allahut nuk i erdhi mirë fare kjo mohabet, kjo fjalë.
Për shkak se pejgamberi Allahut nuk mundet më paramendu që ai gjykon me padrejti. Pejgamberi Allahut asgjë si ka mundësi që gjykoj me padrejti. E kur i tha kështu, atëherë pejgamberi Allahut i tha: "O Zubair, tha uje te kopshin tënd dhe pastaj bllokoje ujin derisa kopshti që të ngopet mirë." Herën e parë që gjykim ndryshe. Herën e dytë është gjykim ndryshe. Pse? Keni pa disa njerëz, sado që toleron dhe sado që mundohesh për mja përfitu zemrën edhe me zbut situatën, nuk është i knaqët. Pejgamberi Allahut të zgjel herën e parë i tha Abdullah ibn Zubairit që ta ujite kopshin e vet, pastaj t'ia lëshoj ujin. Nuk i tha ngopë mirë, i tha ujite. E ujitja ka mundësi me qenë me 70%, me 80%, jo 100%. Pse ti loje ujë këti pak më shumë, shkaku i fqinësisë, fqin, komshi, ti bëje mirë, ta respektoje, ta nderoje, megjithatë ai u zemrua dhe e refuzoi këtë udhër. E atëherë pejgamberi Allahut gjykoi tamam. Tha atëherë masi kështu nuk po do, atëherë ujite kopshin tan, edhe prit derisa të mbushet mirë, edhe pastaj lëshoje ujin atij. E thot Abdullah ibn Zubairi, thot besoj, pashallahu tha besoj që ky ajet ka zbrit për këtë rast. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Jo për Zotin tënd. Ata nuk kanë besu sinqerisht, plotësisht, derisa ty nuk të marrin për ndërmjetës mes kundërshtimeve që i kanë ata mes vete. Pejgamberi Allahut të zot këtë rast i gjykoi, herën e por gjykoi me rahmet. Në aspekt pa i po padrejti duke njoftë Abdullah ibn Zubairin se nuk e ka problem nëse ai lëshon 10% prej hakut vet. Po herën e dytë gjykoi tamam ashtu si duhet. E prandaj janë cartë më vonë e morën banorët e Medinës si kriter çështjen e ujitjes, derisa të ngopet mirë. Derisa ngopet mirë deri kur? Derisa uji ta mbrije ashtin ose zogun e këmbës. E keni pa kur shkon fush, kur ujit me ujë dhe kur mbushet toka me ujë, dikur fillon uji të prek edhe këmbë. Edhe kur e prek zogun e këmbës, atëherë do thotë që uji e ka mbrije atë kulmin, do thotë ose ujitja e ka mbrije atë kulmin e vet. E morën si kriter këtë, edhe kështu vepronin, do thotë edhe më vonë. Ajo neve që na intereson këtu. Është çështja që nëse nuk ka përmirësim, nëse ti ndërhin mes dy persona ose mes dy palëve, edhe kërkon pajtim, ata nuk duan atëre gjykim. E gjykimi duhet që normalisht sipas rregullave të fesë. Përmesa se kur gjikonte ose kur ndërhynte mes atyre, nganjëri paralajmëronte shkaku i betimit të rreshëm në Allahun azza wa jall. Ka raste kur njeriu betohet në Allahun azza wa jall rreshëm dhe nuk e ka fare problem hiç. Për shkak se pyetja është pasuria, është toka, është shtëpia, është malli, edhe nuk i intereson fare nëse betohet në Allahun azza wa jall. E përmesa se i paralajmëronte për shkak se betohesh në Allahun azza wa jall rreshëm, është shumë e rrezikshme. Isa alayhis salam me po një njeri i cili vjedhi. Edhe i tha, vjodhe? I tha, jo. Tha, për Allahun, tha, jo. E atëre Isa çfarë i tha? Tha, i përgënjështrova sytë e mi dhe të besova ty. Para mendoj, e ka po me sytë e ti se ka vjodh. Megjithatë, kur ja përmendi Allahun, Allahu është i man zemrën e besimtarit. Nuk ka mundësi dikush të betohet në Allahun rreshëm, s'ka mund më paramendu. E si ka mundësi une, ma mirë ka thonë, po i besoj atij, fjalës atij se sa syet mi, se ndoshta ka një arsye që unë nuk e di ose ndoshta syet e mi jo as duk atyre se ai ka vjedh mi, por ai nuk ka vjedh. E më mirë ashtu se sa me padit ose me pretenduar në diçka. E pejgamberi sa i paralajmëronte nga kjo çështje. Dhe thot Wail ibn Hujr, tha isha me pejgamberin sa erdhën dy persona që kishin problem rreth jetokë. Problem sikur se sot që kemi ne shumë prej problemeve tona. Zakonisht i shef musliman mes vete që gjykohen ose që kanë zënka, kanë telashe familjare me vite tëra për një tokë, që njerit nuk mend, thotë çka ka të bëjmë me një tokë, funi 5.000 euro, 10.000 euro, 20.000 euro, 30.000 euro. Po familjen ja vlen për me shkatru për 30.000, 40.000 euro. Dy persona shkuan kishin problem për tokë, njëri akuzoi, tha, edhe paditit e pejgamberit i tha, ja Rasulullah, kima ka marrë tokën kone xhalietit, e para Islamit. I tha, tamam, dëshmi? A ke dëshmi? A ke dëshmi? I tha, jo ja Rasulullah, nuk kam dëshmi. Për shkak se fillimisht kërkoi dëshmi, tha, jo ja Rasulullah, nuk kam dëshmi. Tamam, nuk ke dëshmi, atëherë ky çetri duhet me u betu në Allah, kështu është rregulli. El bayyinatu ala muddai wal yaminu ala man ankar. Ai cili pa ditë duhet me pas dëshmi. Ai cili mohon duhet me betu në Allah. Ky nuk ka dëshmi, çka më botash? Atëherë i mbetet që ky betohet në Allahun azza wa jall. Kështu është rregulli i fe. Edhe kështu duhet që qet rregull edhe te ne. Në aspektin e gjykimit mes nesh.
Për shkak se ti kur thu, sjellëm dëshmi, thot nuk kam, tamam qetri let betohet. Mirë, ky i cili betohet, a mundet rreshëm me betu? Po. Pyetja është pasuria. E çfarë i tha ky sahabi, ja Rasulullah, nëse ky betohet, i jepet drejta që të betohet, atëherë ma merr tokën. Ma merr. E çfarë i tha pejgamberi, tha nuk ka tjetër përveç se kësaj. Nuk ka rrugdalje tjetër. Betohet, ama betimi i tij mbetet qafën e tij. Nëse ky ka guxim me u betu në Allahun rreshëm, për krejt këtë mall që e ka, se që atë tokë që do me marë, atëherë le të rënoj. Nëse jo, atëherë, tamam, kusha ka frikën Allahu xhel, e di shumë mirë çfarë do thotë betimi në Allahun azza wa xhel. Edhe pasi që u ngrit ai betohet, çai tha pejgamberi se ta kush ja merr vëllait të tij një copë toke me padrejti, Allahun do të takojë ditën e Kiametit, duke qenë Allahu i zemëruar në të. Me një transmetim tjetër, me një rast tjetër, ta mësëm kush betohet rreshëm në Allahun azza wa xhel. Dhe qëllimi i tij është që të marrë diçka prej pasurisë së vllait të tij, le ta di që Allahun do të takojë duke qenë Allahu i zemëruar me të. E njëri i tha, ja Rasulullah, tha po nëse unë tha e lishoj, toleroj, ja pa dhe hakun tem, po për lamun e ti për këtë mikrofoni kujt është, a i me juti. Jo jemi, jo juti. Keni pa shpeshar, jo unë e kam marrë, jo ti se ke marrë. Jo unë e kam marrë, jo ti, pa adi shka. Hajde që po ta ja, për Allah, hajde se adi mos t'nje punan në bela dhe në problem, e i tha, ja Rasulullah, nëse unë, ja fali, ja, tha atërë, shfar problemi kam, tha e ketë gjennetin, atërë tha dëshmoj se pja lot tokën krejt ati. Qaq. S'ka filozofi shumë. Çështja është a do. Edhe a do me qenë razi në atë formë pajtimi, tamam. Kjo është pajtë. Pejgamberi sasem, kur ndërmjetësonte ose kur pajtonte, u asqarësonte njerëzve se ai gjykon mbas jashtës, nuk gjykon mbas zemrave, nuk i di jetën. Edhe pejgamberi sasem, siç e transmeton Seleme, gruaja e tij tha shkoi ose i dëgjoi pejgamberi sasem disa zën ka pranë derës së tij, pranë shtëpisë së tij dhe doli dhe ju tha atyre. Tha shikoni, unë e them njeri. Unë jam njeri, do thotë nuk e di gajbin, nuk e di fsheftën. Për shkak se nuk e di në zemrën tënde ti çka ke. Mirë po ne gjykojmë mbas asaj që është e jashtme. Ti vjen tonë dhe më thu që filanim ka padrejti, tamam, unë kërkoj dëshmi, ka mi, nuk ka, kërkoj betim, unë gjykoj mbas jashtme, se edhe kështu është reali gjykimi, nuk është mbas zemrës. Nuk mund të dikush me thonë mua po më merr mendja, ty po ta merr mendja. Jo. Po më merr mendja se ti në zemrën tënde e ke këtë ide, jo. Nuk funksionon kështu. Tha pamsem unë jam njeri. Edhe ndonjëri për juve vjen me padi për shokun e tij ose për palën tjetër. Edhe tha pamsem ndonjëri prej atyre dyve që vinë ose prej palës janë më të aftë në oratori, 2 për me fol, 2 për me trajtu, 2 për me sqaru, ti sjell 1 milion argumente, që të rizdi nuk dihet çka më thon. E unë mbas ku gjykoj, unë gjykoj mbas asaj që ti mua ma prezanton, mbas dëshmive që ti mua më jep, unë gjykoj mbas asajna. E kujt i ja jap unë drejtën kur gjykoj një muslimani se kjo është e jotja, kjo nuk nënkupton që halali bëhet haram ose unë haramin ta bëj halal. Jo. Unë gjykoj mbas asaj që unë e shoh, mbas argumenteve që ti më prezanton. E kjo ata bën haramin halal, jo. Unë gjykoj, ama ti mund ke mashtru me ato oratori, me ato argumente që mi ke sjell. Ama te Allah subhanahu wa taala, ai harami a bëhet halal, jo. Nuk ka mundësi më bëhet halal. Por shkak se harami është haram. E pavarësisht gjykimit tim që unë kam gjykuar në favorin tan. E prandaj tha pejgamberi se nëse unë gjykoj në favorin tan, le ta di që ajo copë që kam gjykuar për te unë është copë e zjarrit në xhenemit Allahut. O le ta merr, o le ta lë. Ai e di vet. Tash varet krejt për njeriu vet se si e trajton këtë mohabet. Edhe se e kupton këtë realitet. Nëse synimi i tij është çështje e dunjos, edhe nuk e ka problem për ahiretin, tamam, nuk ka problem. Le të vazhdoj atëherë ashtu. Ama nëse është në pyetje taj, që ai a ka po gjuna, s'ka po gjuna, a ja ka frikën Allahut apo jo, atëherë ai ndalet normalisht, ai cili pak i dridhet zemra shaku i frikës Allahut edhe ndalet edhe nuk merret me këtë çështje, për shkak se e di që është padrejti. Pejgamberi sa nuk gjykonte për personin i cili akuzoi pa mos e pranuar ai vet fajin e vet ose pa mos pas ndonjë argument qartë. Wail ibn Hujr thotë që isha me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe erdhi një njeri me veti e solli një tjetër të lidhur me litar. Me konop i tha ja Rasulullah, kë ka vrarë vllain tim. E i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a e ke vrarë? Vllau i atij që u vra i tha ja Rasulullah, nëse ky nuk qep,
argument, unë e kam shumë dëshmi. I tha, po ja Rasulullah, unë e kam vra. E si e ki vra? Tha ja Rasulullah, ishim bashkë duke i shku në gjethat në pemë. Edhe ndërkohë patëm një zënk njeri me qetrin edhe më shau. Unë më ofendoj. Edhe u zemrova, tha, e mora sapatën time, i rashte cepi kokës e tij, edhe e mbyta në mend. E i tha, a ke diçka që e lonë këtë gjunan tanë, këtë krimin tanë? Do të a ke mundësi me shpagujt? Mi adhon familjarëve ti me shpagujt? I tha, jo, Rasulullah, nuk kam prove se këto robat e mija dhe sapatën time. Tha, ke familje. Tha, kam ja Rasulullah, po vlera ime të familja ime nuk është e madhe. Nuk kam vlerë shumë që ata ndërhyjnë, të pajtojnë edhe pastaj ta shpagujnë gjokun e atij që e kam vra. E atëri i tha, atij qetrit i tha, merre edhe vepro çfarë të duash, por shkak se haku ishte realisht tash haku ishte në dorën e tij. T'ia falte, kërkonte shpagim e kështu me radhë. Tamam, pasi që nis, tha pejgamberi sa tha, nëse ky ja merr hakun atij, është i njëjtë sikur se ai. E kur e dëgjoi këtë muhabet, ma vonë, i shkoi lajmi, erdhi te pejgamberi, i tha, ja Rasulullah, dëgjova që ki thon kështu edhe kështu. Pse ja tha këto fjalë pejgamberi? Se nëse ai e bën njëjtën gjë, atëherë nuk dallon prej tij, pavarësisht se edhe ka hak. Megjithatë, kush është më i mirë? Ai i cili ja fal. Ai i cili ja fal është e rëndë. Mirë, po falja është më e madhe. E pejgamberi më tha, po. Tha, ti tha, apo do mi marr këto gjunat e tua, edhe gjunat e vllavit tan, tha, po. Atëherë tha, ja Rasulullah, pi ja fal. Edhe ja fali. Edhe e liroi, edhe kështu me të vërtetë u ngrit vlera e tij. Në sytë e pejgamberit, po normalisht edhe në sytë e Allahut azza pejgamberi, nëse ndodhte që të gjykohen mesin e tyre me atë që nuk, me atë që bien ndesh me rregullat e fesë, e refuzonte. E Buhariu thot, erdhën dy burrat e pejgamberit, kishin kundërshtim njëri me tjetrin. Njëri ishte beduin, gjali i tij kishte pas shku me punu te tjetri me pagesë, ndërkohë ka rënë zinë me gruan e tij. Erdhën që të gjykojnë te pejgamberi, i tha njëri, ja Rasulullah, gjyko me librin e Allahut. Tjetri i tha, ja Rasulullah, gjyko me librin e Allahut. Ky ishte më i mençur. Edhe i tha, ja Rasulullah, tha, fillimisht ta lejom që të flas, që të kallzoj. I tha, po fol. Tha, bini im ka qenë punëtor te ky njeri. Ka shku me punu, ndërkohë ka rënë zinë me gruan e tij. Edhe pastaj u treguan edhe më thanë që duhet me i dhon 100 deve shpagim, fakt 100 deve shpagim, edhe ta liroj një robresh. Thonë e bëra këtë. Pastaj tra njerëzit që kanë dije më treguan që jo, dënimi që kanë ndryshe. Ai merr çetër dënim, ai merr çetër dënim. Tha, ja Rasulullah, gjyko me librin e Allahut, tha pejgamberi sa tha unë pashat që shpirti im është në dorën e tij, do gjykoj me librin e Allahut, se s'ka pas me çka gjykoj pejgamberi sa i tha, po, delet e tua edhe robreshën tënde e kthen i biriot e merr këtë dënim, kurse i tha Unesit, shko, pyet atë grua, a pranon që e ka bërë këtë krim apo jo? Kur shkuan edhe pyetën, po, atëherë pejgamberi tha, le ta marrë dënimin e saj, atë dënim që e meriton. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ishte në pyetje gjykimet edhe kishte diçka që nuk përputhej me rregullat e fesë, pejgamberi sallallahu e kthente atë gjykim. Edhe gjykonte sipas asaj që duhet që gjykohet. Pejgamberi sallallahu pavarësisht asaj që gjykonte, edhe kur gjykonte me drejtësi, megjithatë e kishte parasysh në gjendjen e qetrit, edhe u azbuste zemrat edhe i ngushllonte edhe qert. Edhe pse qert mërziteshin ndoshta ndonjëherë me gjykimin, megjithatë pejgamberi sallallahu e kishte parasysh këtë realitet. Kjo ta bën me dije qartë që nganjëherë kur palat vinte ti, edhe kërkojnë që të gjykohet mes tyre. Ndonjëra pol nuk ka mundësi ndoshta me qenë e kënaqur, megjithatë mirë është mja zbut zemrën edhe mja qashu atyre arsyën. Pejgamberi sallallahu në rastin e Hudejbijës, kur deshi që të shkoj ta kryej umrën, kur e ndaluan Kurejshit, edhe u morën vesh që të shkoj pas një viti dhe qëndroj vetëm se 3 ditë pa mesem e veproja. Kur shkoj dhe qëndroj 3 ditë, i shkuan pastaj disa, than Alis radhiyallahu i than, ky shoku yt, do thotë për pejgamberin le të largohet prej këtu, për shkak se është kryer afati i tij. Ndërkohë e bija e Hamzas vrapon edhe shkon pas pejgamberit, thotë, ja o ti xhaxha, familja e tij. Edhe shkon Alija e merr për dorë dhe çon deri te Fatimia. Ja çon atë vajzë, do më mall për vete që të kujdeset për atë jetime. Edhe pasi që kthehen në Medinë, atëherë fillon një zënk mes Alijës, mes Xhaferit, vllajti, edhe mes Zeidit. Çka ishte problemi? Pse ata u zun me dizveti? Pse ata kishin kundërshtim? Kush ta marrë këtë vajzë, ta shikoj këtë vajzë? Ishte jetime. Përdoj se si garonin për të mirë.
Ishte jetime dhe donin secilit që ta mbojë për vete. Atëherë shkuan që gjykon, Alija pretendimin e kishte që Fatimja, pasi që e ka do të thotë vajza e Xhaxhait, ta marrë do të thotë për shkak se është grua dhe kujdeset për të. Mirë po Xhaferi e kishte të martuar me tezën e vet. E i tha ja Rasulullah, unë e kam tezën e saj e kam për gru. Zedi thash vajza e vllavit tim. E atë çka gjykoi për mesasem, ta tezja është në rangun e nanës. Edhe ja dha Xhaferit. Pse se tezja është në rangun e nanës. E tezjas i dhimbet më shumë fëmia i motrës se sa dikuj tjetër. E tezja është në rangun e nanës. Edhe i tha për mesam që t'ja zbute zemrën, i tha Xhaferit, i tha ti më ke ngjarë mu shumë ti para dhe në moral. Kurse Alis i tha ti je prej me, unë jam prej teje. Qëllimi është që ti e ke vajzën time. I je afër shumë për mu. E ti je pjesë e imja, edhe unë jam pjesë e jotja, kurse i tha Zedit, ti je vllau ynë edhe i qëropëruari ynë, ja zbuti zemrën. Qëllimi është që zbute zemrat, të bije në gjafrat, edhe mos vije çështja deri te zënkat që të shtohen edhe më tepër ato. Për mes se me kur gjikonte edhe mes atyre që nuk ishin musliman. Nëse vinte ndonjë jo musliman edhe pa ditë një musliman, për mes se dëgjonte mirë rasin e vet. Edhe gjikonte me drejtësi, nuk i bante pa drejtësi, pavarësisht që ishte i krishter apo i qifut. S'ka lidhje. Nuk ka lidhje. As njeri duhet drejtësi. Një ditë prej ditëve Borera thotë që një prej qifutëve shitën në treg. Edhe njëri kërkoi prej tij malidh, çmimin u zemru, nuk ishte dakord. Edhe tha, ky qifuti tha pasha Allahun që e dërgoi Musain, i cili është më i miri në mesin e njerëzve, më i dalluari. Kur e dëgjoi njëri prej sahabive u zemrua shumë, tha duke qenë pejgamberi Allahut këtu prezant ti për Musain, shiko mundsi ashtu. Edhe i ran fytyr. I ran shuplak, edhe shkoi qifutit e pejgamberit mi tha ja Rasulullah, unë kam garanci dhe jam bes, ky filani më ka ra, ky muslimani. Edhe pit pse i rave? Pse i më shove? Edhe i tha ja Rasulullah, po ky e përmeni Musën alayhis salam. Tha pasha Allahun që e ka dërguar Musën në mesin e krijesave edhe ka dalluar e ka veçu. Çfarë i tha Pejgamberi sa tha mos dalloni mes pejgamberëve të Allahut azza wa jall, si Musa ka qenë pejgamber i madh. Pastaj ja përshkoi pejgamberi Allahut një rast shumë interesant se ditën e Kiametit, kur i fryhet surit edhe njerëzit do të bien. Edhe pastaj kur fryhet herën e dytë edhe njerëzit ringjallen, i pari i cili ringjallet kush është pejgamberi sa thotë e shoh Musain duke u kapur për arshin e Allahut azza wa jall, nuk e di tha, a i ka rrot fikt atij e pastaj as gjuhi i pari përpara mua, apo Allah azza wa jall e ka veçuar dhe fare do thotë nuk i ka rrot fikt atij. E përmendi vlerën e Musës alayhis salam. Do thotë që pejgamberët e Allahut janë pejgamber të mëdhenj, megjithatë nuk duhet që dallohet edhe pse ka dallime mes tyre normalisht. Megjithatë kur ashin pyetje të çështja do thotë që kanë pasur ata probleme, nuk është dashur ashtu që veprohet. E kështu pra mes sa do të ndërhyjnë edhe te ata që nuk ishin muslimanë për shembull shkurtimisht, si duhet muslimani që të trajtojë zënkat, mos marrveshje, kundërshtimet mes nesh, ne kemi përditshmëri shumë me neve, me familjen, me fëmijët e tanë, me komshit, me shoqëritë. Kemi shpesher, pastaj duhet ndërhyrja. Esenca është pajtimi që mos vije deri te problemet, deri te lashe. Gjykimi që gjykimi drejt, mos e gjykim do thotë i cili është i njëanshëm, ose gjykim interesi për shkak se nëse mu mashtron Allahu subhanahu nuk ka mundësi me mashtru. Nëse dikush betohet rreshëm, nuk ka problem. Le të betohet, vallahi kur nuk ka problem po hajr. Ai nuk ka problem, megjithatë Allahu subhanahu ai person ka marrë një copë prej copave të xhenemit. Allah na rujtë mos nas provoj që të bimi deri në atë gratë. Lutë Allah azza wa jall, që Allah zënkat mes nesh, Allah të i largojë, lutë Allah që zemrat e tona Allah të i zbut, edhe të i qësoj edhe lutë Allah që ata që kanë zënkat, që kanë mos marrveshje, grindje, kundërshtime mes tyre Allah të i zbut, të i qetëson, edhe zemrat e tyre të i bashkon. Wa qulu qouli hadha wastaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.